Miliona persona në Amerikën e Veriut janë këshilluar të mbajnë maska të tipit 95 kur të jenë në mjedise të jashme, për shkak të cilësisë së dobut të ajrit të shkaktuar nga zjarret intensive që kanë përfshirë Kanadan. Këtë të njëjtën New Yorku filloi të shpërndante maska të tilla falas. Kjo është një situatë e përkohshme, nuk është Covid, u shpreh guvernatorja e New Yorkut, e cila gjithashtu bëri të ditur se autobuzët dhe trenat e shtetit kishin sisteme cilësore të filtrimit të ajrit dhe prandaj ishte e sigurt të udhtoje me to. Edhe në Kanada banorëve ju është thënë të përdorin maska nëse do ju duhet të dalin jashtë. Zyrtarët paralajmërojnë se rrezikshmëria që paraqet cilësia e ajrit pritet të vijojë edhe gjatë fundjavës. Pjesa më e madhe e tymit vjen nga Quebeku, ku 150 vatra zjarri vijojnë të jenë aktive. Më shumë se 15.000 banorë të asaj province pritet të evakuohen. Në të gjithë Kanadan, zjarret kanë ndjekur më shumë se 3.8 milion hektar tokë. SBA ka dërguar më shumë se 600 forca zjarr fikse në atë vend për të ndihmuar zyrtarët kanadezë në adresimin e situatës.